Kryetarja e Kuvendit Josefina Topalli ka vijuar me takimet e saj në qarkun e Shkodrës. Bizneset, por mbi të gjitha njerëzit e thjesht kanë qenë pjesë e turit të kryeparlamentares. Topalli ka përuruar shkollën Mark Çuni, por edhe rrugët në Ranc dhe Barbulush, me një gjatësi prej 11.5 kilometrash. Topalli premtoi se në mandatin e dytë të Partisë Demokratike do të pesfishohen subvencionimet në projektet e zhvillimit të bujqësisë dhe pensionet e fshatit do të barazohen me ato të qytetit. Kryetarja e Kuvendit deklaroi se do të shtohen akoma më shumë investimet në bujqësi e blegtori, shkolla, qendra shëndetësore, sisteme moderne të vaditjes e të tjera. Josefina Topalli u ndale edhe në një kompleks fasonerie ku punojnë 1000 persona. Aty ajo përuroi edhe një fabrikë të re, ndërsa premtoi lehtësira për bizneset e reja që do të hapen në 4 vitet e ardhshme. Nën kryetarja e Partisë Demokratike ka preferuar të takojë edhe banorët e qytetit të Shkodrës, të cilët i premtuan se do të votojnë numrin 10 më 28 qershor.